koha për të riidentifikuar kombin ton, shqiptarët e Dardanisë. Në një kohë kur identiteti kombëtar është më i rëndësishëm se kur, bëjmë thirrje të gjithë arsimtarëve të Dardanisë, prindërve, pleqve, të rriturve, të rinjve, të mëdhenjve dhe të vegjelve që të japin jetë emrit Dardani. Është koha të ndalojmë së identifikuari si shqiptar të Kosovës dhe të fillojmë të identifikohemi si shqiptar të Dardanisë dhe shqiptar të Shqipërisë. Vetëm ne mund t'i japim këtë mundësi vetes duke edukuar brezat aktual, ata të ardhshëm dhe fëmijët në gjithë. Historia dhe rëndësia e emrit Dardani. Emri Dardani ka një histori të lashtë dhe të lavdishme që daton që nga koha e Ilirisë, kur fisi i Dardanëve ishte një ndër më të fuqishmit dhe më të njohurit në rajon. Duke përdorur këtë emër, ne nuk vetëm që nderojmë të parët tanë, por edhe afirmojmë identitetin tonë të veçantë kulturor dhe histori. Është koha të ripërqafojmë këtë trashëgimi dhe të rivendosim emrin Dardani si simbol të krenarisë dhe unitetit kombëtar. Kosova, një emër i dhënë nga pushtuesit. Emri Kosovë është një trashëgimi e pushtuesit serb, një emër që nuk reflekton historinë dhe identitetin tonë të vërtetë. Duke e përdorur këtë emër, ne padashur mbajmë gjallë ndikimin e një periudhe të errët të historisë sonë. Është koha ta lëmë pas këtë emër dhe të përqafojmë atë që na përket me të drejtë, Dardaninë. Edukimi, çelësi i ndryshimit. Ndryshimi fillon me edukimin. Arsimtarët kanë një rol kyç në këtë proces, duke i mësuar gjeneratave të reja për rëndësinë e emrit Dardani dhe për historinë e tij të pasur. Prindërit duhet të jenë të parët që i ndihmojnë fëmijët e tyre të kuptojnë dhe të përqafojnë këtë identitet të ri të vjetër. Vetëm përmes edukimit të vazhdueshëm dhe të përkushtuar, mund të arrijmë një ndryshim të qëndrueshëm dhe të sigurohemi që brezat e ardhshëm të ndihen krenar për trashëgiminë e tyre Dardane. Një thirrje për veprim. Ftojmë të gjithë shqiptarët e Dardanisë dhe të Shqipërisë të bashkohen në këtë nismë. Të lëmë më një ndarjet dhe të punojmë së bashku për të forcuar identitetin tonë kombëtar. Është koha të jemi krenar për atë që jemi dhe për historinë që kemi trashëguar. Duke përqafuar emrin Dardani, ne jo vetëm që nderojmë të kaluarën, por edhe krijojmë një të ardhme më të ndritur për të gjithë ne. Në përfundim, ky është një apel për të gjithë ne që të ndalojmë përdorimin e emrit Kosovë dhe të përqafojmë me krenari emrin Dardani. Vetëm përmes një përpjekjeje të përbashkët dhe të përkushtuar, mund të arrijmë këtë ndryshim të rëndësishëm. Le të fillojmë sot dhe të sigurojmë që ky mesazh të përhapet në çdo cep të Dardanisë dhe Shqipërisë.